Nga Prishtina e Tirama ishte i qartë në mesajin që kishte për Beogradin, për kreu në i qeverisë shqiptare, drejtësia është në anën e Kosovës. E drejta këtu është me Kosovën dhe pikë, nuk është me Serbinë. është vërtet për të arruë keqë që në vënd përparimit konkret të dialogut drejt njojës reciproke dhe shqirimit përfundimtar nga shkura, sot jemi dhe shmitar të manovrave teatrale ushtarake të Serbisë, në kufirin me shtetin sovran të Kosovës. Për këtë qështje, Rama deklarojë se nuk ka komunikuar me presidentin Serb Aleksandr Vucic, ndërsaftoj palët të dialogojnë. Tu nuk ka asgjë për nërmetsura. Tu jemi në kushtet kur e drejta është me Kosovën. Problemi duhet zgjohë me dialog dhe unë besoj fort se janë gjitha mundësit që kjo të ndodhë duke shmangur ngrije në konfliktit në këtë pikë. Kra homologut nga Shqipëria, Kurti theksoj edhe njëherë që ndrimin për reciprocitetin e targave dhe ofertën për Serbin. Nuk ja vlen të kemi targat për koshme edhe Republika e Kosovës edhe Republika e Serbis, po i heqë mato të dyja palët. Në fund të konferencës së dy kryeministrave, Rama theksoj se avionët ushtarak janë shfaqje propagandistike. Kosovë e ka ja fituar luftën. Lufta kam baruar, ato avionet dhe helikopteret që vinë vërdalë atje, janë për ushqim propagandistik brënda Serbis, po Kosovës nuk kanë që i bënë fara. Në vizitën e parja është vendit të qeverisë shqiptare, pas marje së mandatit të tret, u dakortësua që mbledhja e radhës e dy qeverive të mbahet në nëntor në durës.